Skener, kjo këtu tash përdorimi i makinës të donacion është i PPS-së? Po, s'fis kontakt PPS-i, po, i falenderoj shumë, ne kanë lecu punën shumë, sikur mund, sikur punëtorëve, po edhe fermerët e cilët janë të interesuar me kry shërbime. Dhe sa është përdor këtë vit kjo makinë? Këtë vit o përdor mas shumë ti krasuar me vitet tjera, për arsye se kërkesat për eksport jenë rritë, si të mos nga shtetet e bashkimit e Evropian. Edhe tash, këtë vit, ka si përfoqe shumë matë modhe të perimjën, si të mos me spec, që jenë dedikune për eksport. E që ka eksportuat nga këtu fitone? Ja, fitone ju, po frut, frutat specit. Po na, jam kemi kry shërbimet fermerve, veç me jam njëllë forën. Jena të tiru edhe natën me punu, për shkak kërkesat moja, po mundësia është edhe me avnjel forat, një shtini inkubator, dhe më hon të i të kryet procesin birës, të një ta vini morën. E tash këta këtu e në të punu për nevojat e fidanistis, godonë që apo? Ja, këta jam për nevojat vetëm. Këtë edhe këtë mundësi e kanë? Po, të me thonë me orë një mjel forat, të po, një mjel forat edhe i morën më duke drejt, i vendosin serë, aty tani fillon procesi i mbirjes. Do të thotë një poshtë investim, vetëm i ju i poshtë investim i gjithë dhe përdorim. Për me. Ju dumë. A ka vetëm shembo dhe në përket që tash të tani përvistojmë, apo ka poshtë edhe për imbar tjerë? Dikon 10 a 12 ju ku jemi kry shërbime si vjetë, kërkesa ka poshtë shumë, shumë atë moja, po s'kena mujtë një mërinë. Për shkak se e kena poshtë edhe pitonë e tunë. E, tash, e shfridzojmë edhe puna morë? Morë pak. Kur keni sot me punë këtu? Sot gjatë kemi filluar prej ures dikon ofër 10. S'kene e tha që e keni mundësin e përdorimit si kur të është e juje? Po, fande e shumë e profesorit në ka letësu punën. Ne jim bashkëtar, jim si vlezër në kitë farpune. Këmë mjërët me kultivimin e spejsa, ne mjërët me kultivimin e punës. Nuk i bojmë konkurit njëri tjetërit, indimum njëri tjetërit. Bashkë punojmë me njëri tjetrin për gjithë shka. Edhe Zicës duhet të thuat faleminderit që ka mundësu po, këtë investim. Falendrimi i shkon më shumë atyre për shkak ka bërë një lehtësim të punës në procesin tonë. Se më parë duke më punuar me punëtor një ku e gjatë dhe tash për momentin është. Kur do t'jen gatshëm këto për mbjellje? Po, dikon ofërsisht 50 dhe 55. Për momentin fora që qitet... Për si përfaqe në fushë të hapër. Po, në natyrë fushë të hapër. Sa keni planifikim? Po, si vjetë e kemi planifikim me dikon gjatë ore, ta shqyqojmë qysh për shkëm punë, ta në tarmen, mos e kemi një makinerit të tilë, që është shumë e letë për neve, besa që do shkojmë... Po, normal. Normal, do shkojmë me si përfaqe. Ja, me punu, po shqyjet i ri, se i nja këtu në Kosovë nuk përdojnë bujqësi. Po, ta shaj që se do më punë në këto, asë ko kushkën, asë tjetër vend. Asë në vërë pasë gjërë. Ko, është punë fitin pru, se qaj njëri që dënë atë punë, mund t'ja dalëmonë. Gjithë mund odrët e t'ja dëndi ndikë. Qëfar punë e tjetër krymë? Ka nisu, ta shpanë vera është, përkona dhe me punë t'ja, ka dhe diska t'ja? Po, ko, kemë, si profesori mirë me shqitin e spesa, ne me luleve, mbjellin e orave, si për shemëll me misër, shqitin e luleve në për trege, në për shpe, në për pika qitjes. Si shkoj shqitja? Mirë, për momentin e mirë, për tash ke jova, për pritë që merë pak temperaturat e olta, për momentin mirë.